totuși urgența cu livrarea. Urgjenca aktuale transferohet në këto mjedisë, përfshin brenda të gjithë të repartet e hemodinamikës dhe gjithë atyre ndërhyrjeve të urgjencës që janë nevojshme për të patur në një godinë, sot i kemi në godinat të ndryshme. Krijohen mjedisë qoftë për triazhimin të mirëfillta, qoftë edhe për sa i përket organizimit të shërbimeve të ndara. Ky spital do të ketë 317 shtretër dhe gjithashtu në organizimin e tij do të ketë për herë të parë dhe një spital ditor për 60 shtretësh, që do të akomodohet pikërisht në strukturën e një pra spitalin përballë, të cilët lidhen në mënyrë organike tashmë me dy struktura të cilat janë tashmë të realizuar. Me përfundimin e këtij spitali, gjashtë do të dalë jashtë funksionit dhe aty kemi planifikuar që të mërëdhjë të mërëdhjë të mërëdhjë të gjitha do të vinë të reja. Jam parashikuar për vitin që vjen 5 milioni euro nga buxheti i shtetit që pa adhës të investime të planifikimit gjëtonë për të investuar që për ishtë në të spital. Investimet për shëndetësin i kemi rritur 20%. 35 miliard lekë që në buxheti të shëndetësis, jemi sot në 54 miliard lekë. Kemi edhe dy spitale tjera për të investuar, dhe spitali infektiv, për cilin tashmë qeveria ka aplikuar dhe përfiton kredin e bankës botërore për rehabilitimin e infektivit, dhe gjithashtu në përmjet bankës botërore për sëri për spitalin e kardiokirurgjik, për gjithashtu për të investuar dhe këtë spital dhe për bërë lidhje me spitalin e madhë.